Mirë po janë kategori kundër që coptohet teritori Republikës e Kosovës. Kështu ka thënë kryetari organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s, Hysni Gucati, i cili në një intervistë për Kosova Press ka komentuar idenë e presidentit Hashim Thaçi për korrigjimin e kufirit me shtetin serb, që po ashtu ka deklaruar se nuk pajtohen që teritori i Kosovës të jepet Serbisë. Organizata e veteranëve të luftës së UÇK-s mbështet idenë që Preshevë, Medvegja dhe Bujanocit bashkohen me Kosovë, mirëpo është kategorikisht kundër që coptohet territori i Kosovës. Kështu ka thënë kryetari i organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s, Hysni Gucati, i cili në një intervistë për Kosova Press, derisa ka komentuar idenë e presidentit Hashim Thaçi për korrigjimin e kufirit me shtetin serb, ka deklaruar se nuk pajtohen që territori i Kosovës t'i jepet Serbisë. Po ashtu Gucati ka thënë se ka shumë paqartësi se çka po nënkuptohet korrigjimi kufirit. Ne jemi për Preshevë, Medvegjë, Bujanoc, më i marr këto komuna që kanë qenë të Kosovës gjithmonë, por ne nuk jemi për me dhënë territor askujt se Kosova është e vogël dhe e kanë coptu Kosovën. Kështu që organizata veteranëve të luftës nuk e mirë pret mirë pa e ditë thelbin e kufirit dhe korrigjimin. Ne po e dim se çka është fjala korrigjim, por nuk po e dim se çka po dëshirojnë të bëjnë. Aty janë pyetje rreth 432 metra nëse nuk gaboj prej Preshevë deri në Istog. Kështu që neve ne intereson shumë çka me korrigjimin, cilën pjesë me korrigju. A jemi për me marë Kosovën lindore, ka qenë e Kosovës deri në vitin 56, ato pjesë kanë qenë Kosovës në vitin 56 et Jugoslav atër i ka marë në teritor të Serbisë. Organizata veteranëve të luftës është për me marë pjesën tonë që në takon, por për me coptu Kosovën nuk jemi, për me nda kufi në Kosovë nuk jemi, ka thënë Gucati. Kryetari veteranëve të luftës thotë se do të mbështesin presidentin e Kosovës nëse arrin të marrin luginën e Preshevës, mirë po të njëjtën mbështetje si pas ti nuk e ka nëse tentohet që 1 mm të lëshohet teritori i Kosovës. Kosova nuk ka tokë për të falë. Flasim për po të njëjtën temë, shefi i grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Abdullah Hoti, ka komentuar kërkesën e liderëve politikë